Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Allahun e madhuar e falenderojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Lavdatat bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër besimtar, në javët e kaluara kemi trajtuar një çështje që është tetë e rëndësishme për çdo besimtar, dhe që është nga domosdoshmëritë e jetës. Njëriu në jetën e kësaj bote ka të domosdoshme të furnizohet, që të mirëmban vetën e tij dhe të garanton vazhdimësi të jetës së tij. Allahu xhallahu ala njeriu e ka bërë të varur nga disa rrethana, nga disa faktorë caktuar. Prandaj njeriu duhet të furnizohet me oksigjen për të jetuar, duhet të furnizohet me ujë e kështu me radhë, me ushqim. Dhe deri këtu është në rregull, por kemi thënë se problemi është nëse ky furnizim është furnizimi i vetëm që njeriu i kushton vëmendje dhe rëndësi. Kështu që përjashton pastaj edhe pjesë të tjera të qenjes së tij, nga se njeriu nuk është vetëm trup, nuk është vetëm materie. Njeriu ka shpirt, ka mendje, ka një brendi që është shumë më e rëndësishme se e jashtme e tij. Edhe kjo brendi e tij kërkon furnizim, kërkon ushqim, kërkon mirëmbajtje, kërkon kujdes, që të ketë mundësi të ketë një jetë stabile, qëndrueshme. Sikurse edhe pjesa jashtme e qenjes së tij që ka të bëjë me aspektin material. Prandaj në kuadër të kësaj teme kemi thënë se furnizimi është tetë i rëndësishëm për shpirtin dhe për mendjen. Pastaj kemi përmendur burimet e këtij furnizimi. Ku mund të furnizohesh me ushqim e me pije, po them kështu kushtimisht, ku mund të furnizohesh me furnizim të duhur për të ushqyer shpirtin, për të ushqyer mendjen. Dhe padyshim se përgjigjja për neve si muslimanë është e qartë, se furnizimi i sigurt, i pastër, ushqimi i shëndetshëm për shpirtin ton është në fjalët e Allahut edhe në fjalët e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Prandaj atje gjen muslimani shërimin e shpirtit të tij, atje gjen muslimani ushqimin e shpirtit dhe mendjes së tij tek fjalët e Allahut dhe udhëzimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasalam. Ky është burimi kryesor i këtij furnizimi edhe i këtij ushqimi. E tash nëse na i referohemi këtij furnizimi, këti burimi duhet të thëmë, si kur që e përmenda, do gjemë atje pastaj kanale të ndryshme për mes të cilave furnizohet njëriju, ushqiet zemra dhe shpirti i ti. Aja që duhet të lasët për ta ka të bëj me një nga këto kanalet, që ka të bëj nga këto dhe mund burimet e rëndësishme të këti furnizimi, e që është njëherët edhe shtyl e rëndësishme dhe një nga obligimet më madhore të islamit. Obligim më madhor praktik që është kërkuar nga ne ta zbatojmë, e që është namazi. Namazi të vëllazër është një nga kanalet më të rëndësishme të furnizimit për zemrën e shpirtin e njeriu. Pra nuk është çudi kur lexon në Kur'an hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe atje gjen argumente nga më të ndryshmet që flasim për rëndësinë e namazit. E ngriti namazin deri në nivel që për neve ndoshta është edhe pa paramendueshme që një obligim mund të ketë një rëndësi dhe mund të ketë një specifik të kësaj natyre. Allahu xhalla xjalaluhu në surën El-Mu'minun, kapitulli i besimtarëve, kapitulli që flet për besimtarët, kush janë besimtarët? Kush janë ata që Allahu xhalla wale i don? E shaqë që në fillim, Allahu thotë, qad aflaha el mu'minun. Besimtarët kanë shpëtu. Ata kanë shpëtu. Pse e kanë mirëmbajt vetë vetën. Janë kujdes, janë furnizu, si duhet. Ane kanë shpëtu nga dënimi Allahot, kanë shpëtu nga vdekja zemrës, nga vdekja brendësme e shpirtit, kanë shpëtu. Pse e kanë majtë të gjallë. Me qka e kanë majtë të gjallë, përgjigja merë është, mas kësaj, el ledhine hum, fi salatim khashi'un. Ata që në namazin e tyre janë të përullur, janë të kujdesshëm për namazin.
Në pas a flet për shpëtimin e besimtarve, Allahu Gjallahu Ala me njerë pas kësaj flet për namazin. Dhe e ngrit në nivelin ma të lartë mund shumë të vlerës edhe rëndësis. Pas taj në gjithashtu të dhëzër, ka arë një dit një shak i Muhammed Aleyhi Sallatu Wasallam të këpëgamberi S.A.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 
abdesit, me uje, me shërbim caktuar. Dhe në kuadrat e këtij shërbimi i tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, selni, lyp diçka për me, çka po të më don? Padyshim se nuk ishte oferta për një kërkesë materiale, për një pozitë. Kjo nuk u bënte shumë përshtypje shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe përgjigje ishte më njëhershme, nga sa ata kishin të qartë se çka është suksesi, çka është arritja, çka është shpëtimi. E çfarë tha ky sahabi? Tha es'aluka murafaqataka fil janna. O dërguar i Allahut, ajo që e kërkoj prej teje është të jem shoqërues i jot në xhenet, afër teje në xhenet. A ka diçka manal se kaq? A ka mundsi dikush të shpërblet manal se kaq? S'ka mundsi nga se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është në nivelin më të lartë të shpërblimit. Mbi të askush nuk është në shpërblim, e as në gradim, e as në pozitë tek Allahu xhallahu ala, as në dunjë, as në ahiret. Ti jesh afër ti, do të thotë të arrish gradat e larta të shpërblimit. E kur ai kërkoi këtë, si u përgjigj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tha: "Atëherë më ndihmo në realizimin e kësaj kërkese me sejgjde të shumëta." Falu, do namazë është rruga që të shpije të une. Namazë është rruga që të shpije të këshpërblimi ku jam unë. Namazë. Për dajtë në lozër, namazë është, pa dyshim, nga obligimet madhores që fatkecësisht, vedia për këtë obligim mungon të shumë nga muslimanët. Për daj shumë, musliman të shumët, që deklarojnë se janë musliman dhe e mbrojnë këtë përkatësi ndoshtë edhe me gjelozi dhe fanatizëm, disa obligimi i kryjnë, agjerojnë ndoshtë edhe në vapë dhe në mundime. Ishe për shemblë braktit në Saharame nuk i bojnë, në emën Zotit nuk i bojnë, jo pse nuk munën. Mirë për fatë këtësisht të njëjtë i gjenë nuk e falë namazin. E pranën se është obligim mirë sa i u është në regullë është po që mungon vedia. Me ditë musliman të gjithë vlerë e namazit, rëndësinë e namazit, pasojat e braktisës e namazit nuk do të rinë në kur. Nuk e lenë në kur. Nga se shika, shpëtimi me te ndër lidhur, gradim me te ndër lidhur. Pastaj ka thonë pejgamberi sallallahu sallam, çështja e parë, mas besimit në Allahun, çështja e parë që njerëzit për te do të pyeten është namazi. Ditën e gjykimit, mas besimit në Allahun, pyetja e parë është për namazin. Nëse ai është në rregull, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, i rregullon edhe punët e tjera. Namazi ja rregullon edhe lëshimet e tjera, ja plotson bëshllëqet e tjera. Ndërsa nëse namazi nuk është në rregull, fillon pastaj të përshkallëzohet rregullimi, të bëhet situata, domethënë, më alarmante, më problematike. Madje edhe në dialogun që e përmend Allahu Azza wa Jall, që është realisht do të ndodhë, nga sa Allahu për të ka paralajmëruar, do të banor në xhenet i shohin disa që janë në xhehenem, Allahu na ruaj, në dënim. E i thojnë: "Ma salakakum fi saqar?" Çfarë usulli juve në këtë xhehenem të mjerueshëm, në këto mundime të dhimbshme dhe vuajtje? Çka usulli? Pse jeni ju këtu? Çka keni bërë ju? Çfarë krimi keni bërë ju? A dini përgjigjen të ndërzër? Ata do të japin disa përgjigje. Pse janë aty? Përgjigjja e parë është: "Lam nakun min al-musallin." Nuk kemi, lam nakun min al-musallin. Nuk kemi qenë nga ata që faleshin. Se na fal. Prandaj të ndërzër, çështja e namazit është e rëndësi. Me njëjtë gati namazit, pesë kohë të namazit janë obligative për çdo musliman dhe muslimane. Andaj besimtari 5 herë ditë furnizohet.
Funizohet me kuptimet mëdhaja, funizohet me çështje madhore që për to do të flasim inshallah. Por dua të them që duhet me kuptu namazin si një kanal të rëndësishëm, të domosdoshëm për furnizim. Nëse ky kanal mbyllet, apo furnizimi kryesor i besimit është në i mbyllur rrezikohet mas të madhe imani, mas të madhe imani. Para ne përshëndet të vëllezër, grupi kryesor që furnizon qytetin me ujë. Grupi kryesor, ka disa grupa tjerë anësor të vegjel, por grupi kryesor që furnizon qytetin me ujë, ai më mbyll. Çfarë ndodh? Nuk kanë mundësi pastaj grupat e tjerë me furnizues se s'kan kapacitet, ata japin kapak ujë, por shtypja është e vogël e pamjaftueshme apo? Prandaj edhe ka edhe grupa tjerë që furnizojnë. Ama grupi kryesor pas besimit në Allah që furnizon zemrën me besim, me stabilitet është namazi. Nëse ky grup është i mbyllur, atëherë furnizimi është në rrezik. E nëse zemra nuk furnizohet, çka ndodh? Vdes. Vdes. Jo zemra si organ, kuptim biologjik, po zemra si brendi, si shpirt, si vend ku rrin besimi, ku rrin bindjet, kurin dashnia Allahu xhallahu ala kështu më radh duhet më fuqizu. Është shumë e shumë argumente që flasin për çështjen e namazit. Dhe e përmenda se namazi është furnizuesi kryesor i besimit, i zemrës, i qëndrueshmërisë dhe stabilitetit të besimtarit në rrugën e Zotit të Barekut Teala. Me çka na furnizon apo si na furnizon namazi? Çetën vëzën. Namazi ka shumë veti kështë në bëllë ushqyse. Është dëmonë, është obligim shumë kalorik. Mën, të ushqyrit me te e fuqizon shumë shëndetin e besimit. Njësi kurse për shambull, këni pa, ka disa ushqimi janë, shumë kalorike, ja përfruj njerëzë përshamu që jenë ma dopë, ma të smuse, e përshpejton procesin e shërimit, rikëthen trupin në vitalitet dhe në energji dhe në pozitivitet, ka ushqimet saktuar atila, jenë kalorike, përmbajtësore, e namazë është i tilë. Namazë i të nëvëzër, fillimisht, garanton furnizimin dhe pastrimin. Shka besimi jonë, mund të njëlloset, gjuha mund të njëlloset me fjallë të pahishme, syri mund të njëlloset me shikim në pamjet të pahishme, kështë më radhë, mund të njëllosemi, na duhet një furnizim, një kanal që na pastran, namazi është pastruesi. Adaj, namazi na furnizan me pastrim, e mirëmban gjithmon pastërtin e besimit, gjithmon, nga se nëse besimi nuk është i pastër, atëre e humb funksionalitetin, e humb efikasitetin e ti. Ta meditojmë udhëzimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për këtë çështje. Pejgamberi alaihi salatu wasallam të ndërruazër, një ditë shokëve të tij po ju flet për këtë temë, për namazin. Edhe po dën që përmes një shembulli më tregu se çish namazi ndryshon jetën, e mirëmban besimin, kujdeset për shëndetin e imanit, qysh, me shembull praktik nga jeta e përditshme, e kështu pejgamberi më tha shokëve tij. Tha, nëse ndokush për juve e ka një lum afër shtëpisë së tij, një lum të pastër me ujë të bollshëm, dhe lahet në te, 5 herë në ditje, a mbetet ndytësirë në te, pyetje, a mbetet 5 herë në ditë mula njerin në ujë, mirë me ula, mu fërkuë, mula 5 herë në ditë. A mbetet njëllë? Jo, nuk mbetet. Tha pejgamberin, kështu është namazet. Në njëllat e caktuara që mund të njëllosin besimin ton, mund të zbejnë fuqin e besimin ton, mund të shkaktun rëndje të nivellet e besimin ton, të bindjeve tona, që pastaj kjo manifestohet në problemet me gjuhën, me syrin, me veshin, e kështu me radhë, këtu janë probleme,
që shkaktuar nga zemra, pastaj manifestuar në të folure, në veshe, e kështë më rrëdhë. A ke pa, sa ma i fuqishëm besimi, apo, ma i kujdesim është qelori, ma i kujdesim syri, pse? Nga se zemra me në gjënë me këto gjymëtyrë. Sa ma i dëmë besimi, fillon njëri që të shuat edhe në këto qështje. Pra një kush garanton pas të ti namazin. Ma djetën vëzër është edhe shkarkim nga aje që e ngarkon njëri unë. E këni pa njëri se punën punë, tronë, fizikët i qka djërësitet. Do në teshat i përlyen. Si të shkon shpi pe i punës, qka banë mas pari? Lahët e ndërën teshat. E kur del mazaj thët, po mdo këtë 100 kg i komjek, apo? Ato 100 kg si ke pasti, po djesë ashtë ka rënu, ashtë ka bo, do më mësë në mujtë me lëviz lirëshëm, sa që të ka do këtë ki 100 kg, apo? Kur lash, ma mirë hanë bukë, ma mirë flenë, ma mirë bënë muhabbet, këtën ma mirë, pse? Pse pastrimi ka shkaktu këndërshim. Pse? Vesh pse një djerës e ka kapu tupin tënë, ka shkaktu probleme. Paramena djerës e mëkateve sa të ngarkon. Paramena djerës e gjunave sa e komplikon jetën tonë, apo? Kemë noj për një ujë që e pastron tru zamrën nga djerës e mëkateve. Një si kurse për ujë që e pastron trupin nga djerës e punës dhe angazhimeve. E pse djerës e punës është halal, është e pastërt, me gjithat nga pengon. E djerës e mëkateve, e djerës e gjunave. Andaj, ka thënë imami i njërë, imami jonë, Ebu Hanifi, Rahimullah. Qëfar tha? Imam Ebu Hanifi, Rahimullah, ka thonë, të kishin gjunahit erë, do të ishte pa mëshme të rrim afën një tjetër të fërët. Për në përshambull, a ke po djersa, më falni, kër një djersitet, shonë edhe, erë jo të mirë, apo, njëri vetëve ti, së në dronë vetë në ti, lejmo afër me pas dikon që është i djersitur, apo. Elhamna që Allahu Gjella Gjellalu djersa së gjunave si karion erë. Se që shumë letë nga një tjetër të fërët? E kam bulu Allahu djersën e mëkateve, edhe në dukje, edhe në erë. Po kjo nuk do të se nuk ekziston aja. Prandaj ka bu Allahu Gjallahu Ala namazin pastrues dhe rregullues të çështjeve të besimit të një muslimani. Prandaj, para mendon për shembull, mos më furnizu njerëz me ujë, një mujdet mos më la. Çysh bëhom apo? Çysh bosh një mujdet mos më la. Problem valla, problem. Mos e pas hiq ujë. As kime që kam i lëteshat, as kime që kam u la, pa në qytetin një mujdit, pik ujë s'ka, që është ndodhë të tëmë, a mu është me dalë në qytet? Në shpeton e së rjetëve, në veç një mujdit s'ka ujë. E që është gjendje e brendshme e dikujt, apo, i cilin është 10 vjetë, 20 vjetë, s'pastrohet me ujtë e namazit, apo. A është gjendje e ranë, apo. Ajo nuk shiet, Allah e kam bulu, rahmet për neve, mshirë për neve. Mirë për kjo nuk do të tëtë se gjendje është e mirë. Do të shpërfaqet nëse një nuk pastrohet me namazin, do të shpërfaqet kënë dytësirë. Allah në rrë ditë në gjykimit, apo? Ditë në gjykimit. Prandaj edhe pastaj kush nuk është pastru me ujtë e namazit, do të më pastru me Allah në rrujtë, me zjarën e gjehenimit, apo? Ai pastrim është i dhëmshëm pastaj. Ai pastrim është problematik, ai pastrim apo. Andaj na duhet pastrohemi, ta kuptojmë namazin si pastrim. Do namaz na furnizon me pastërti. Namaz na furnizon të vëzër me qetësi dhe stabilitet shpirtëror. Ai që falet si duhet, e kupton namazin si duhet, ka stabilitet, ka qëndrueshmëri, ka aftësi për menaxhim të krizave në jetën e tij. Allahu Gjallahu Ala thot në Kur'an, ja e ju helledhine amenu sta'inu bis sabri vë salat. Ojo që keni besuar, ndihmahuni, furnizohuni në përbale me sfidat, në përbale me sprovat, në përbale me fatkecit, furnizohuni me qka? Që t'ja dilni këto situate, me qka? Me durim edhe me namaz. Me namaz. Shiko Allahu Gjallahu namaz në ka bërë furnizim që me te fuqizojme me ja dalë në situatet e ndryshme të pakëndshme njëtën tonë. Andaj në duhet kjo furnizim, kujt nuk i duhet sabri?
veçanërisht sot, ku në këtu durimi sot? Kush nuk ka probleme, nuk ka telashe, kush s'ka sot, për shembull, raste të stresit, të pikëllimit, të mërzit, kush nuk ka? Gjithë i kemi kalojnë për to. Ma di shiko, sot është smunje me përhapur në botë, depresioni, stresi. Kompani që prodhojnë ilaçe për depresion, janë kompani ndoshta më të zhvilluara, më të avancuara, për shkak se kanë tyra marramendse, miliarda, nga konsumi i madhi i bardhave për tentu me qetsu bile pak shpirtin e trazum dhe mendjen e lkundur. Ne kem namazin, kthehesh ka Allahu xhallahu ala, lidhesh me te komunikon, aty ja qan hallet, aty ja qan brengat tua, në te shpreson, prej ti e pret mshirën. Pa namazë qetësi është, është burim i qetësis, është burim i stabilitetit, është burim i furnizimit me durim dhe me ketë që ka duhet ty njëtë një kësaj bote për të përbalë me gjdo situatë, me gjdo të pakëndshme, ma dje edhe me begatit, namazën mësën si me menagju, që begatit mos me të shthur, mos me të lasdru, mos me bu begatit që t'jeshi arrogant e mendjemad e kështu më radhë, gjitha këto situatë shumë tjera, për t'i menagju si duhet, duhet të furnizohemi me namaz. E shumë e shumë tjerë të në lasdru vëzër. Andalisë Allah në manduar që, si kur që lutë Ibrahim a.s. O Zotë, më bëmua nga ta që falen dhe familjen time. Allahu e bëft familje tona, poplin ton, të rinjë ton, nga ta që kujdesin për namazin. Kujdesin për namazin si furnizim për besim, si furnizim për qetësi shpirtnore, për stabilitet, për pastrim të brendshmës ton, nga vesit e këqija, nga shumë të tjera që na pengojnë për një jetë të lumtur dhe stabile në këtë dunjo. E na mundso që ky namaz të jetë dritë në varrin ton, edhe të jetë pastaj shkaktari shpëtimit ditën e takimit me Allahun dhe llogarinës para tij. Allah shpëlbi për mendjen, kaq për këtë pjesë. Sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi sallam taslimen katira.